mëngjes. Jemi për sëri së bashku për të ndarë informacionet e këtë mëngjesi. fillimisht ishtë në përmjet titujve në faqet e para të gazetave të përdiqme dhe më pas në përmjet të zëri të qytetarve në telefonin ton të përbashkët. Gazeta Panorama si e taksa e pasuris, detyrimet e pronarve, formulere e re e logaritjes, pagesat. Projekt ligji për taksimin e pasurisë të paluajshme i hedhur për konsultim nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë do të rrisë detyrimet e pronarëve të trullit që përdoren për qëllim banimi dhe tregtar, pasi ndryshon formulën e llogaritjes së taksës së trullit për të dyja kategoritë. Në dokumentin në Reforma e Taksës Pasurisë 2024-2028, ku paraqiten shembujt për llogaritjen e taksës për secilin kategori, specifikohen edhe detyrimet e pronarëve. Procesi i Berlinit, çfarë u arrit në samitin e Tiranës? kushti i liderve europian për integrimin e Balkanit. Dekorata oficer i madhi legjonit të nderit, Macron e njës vizitë në Tiran me nderimin e Ismail Kaderes, rapsod i Europës. Lejoni i Belerin të betohet, mi të takis i prerë, shpresoj të azjidhin paqësisht, kusht për integrimin e Shqipëris. Kreminis i Grek, i panegociushëm respektimi i shtetit ligjorë. Reagimi, veriju toke askujt, Kurti Ramës është tokë e Kosovës. Mbështetja Blinken rikthehet në Tel Aviv. Biden, Hamasi band frikasakësh. Një opinion nga Ben Andoni titullohet Bashkimi Evropian konfuz me Gazën. Paqja e të pasurve e ardhmja e shqiptarëve. Nga Xhevat Mustafa, Edi Rama ligjëron bukur në samite, por ta mbushtrastën me me gur dhe jo me simite nga Katusha Pogaci, për të e shkrimi frima franceze në Gjirokastrë e viteve të diktaturës, nga gjuha të moda. Një dosje, si në tituj të dosje e sigurimit e Jusuf Gërvalës, nga raporti i parë të katentati misterios në vitin 1982 në Gjermani. Dokumentet e shërbimit të fshet shqiptarë janë në tituj të faqës e, e parë të gazetës Panorama, ku në një vënd të dukshëm vind e këto fotografi dje gjatë samitit të Berlinit në Tiran dhe Macron duke dekoruar Ismail Kadaren. Gazeta Fjala në faqen e parë si alë titu i të Berlinit, liderët e bashkimit e Europian zije në thonjë za në Tiran për kone antarësimit të Balkanit. Samiti i Berlinit imbajtur dje në Tiran, ku morën pjesë liderët e vendeve të bashkimit e Europian dhe të gjash vendeve të Balkanit përëndimor, temë kryesore pati integrimin. Presidenti Këshillit Evropian Charles Michel u shpreh se viti 2030 do tjetë koha limite e integrimit, ndërsa të rësishtë të kundër të në tha presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen dhe kancelari Gjermano Laf Scholz që theksuan plëtsoni kriteret dhe vazhdoni reformat të meritoni antarësimi në bashkimin e Europian, ndërsa kërëministri Rama u prej optimist për vendimet e mara në samitin e Berlinit. Deklarata, Scholz nga Tirana, dënojmë sulmin dhe policisë së Kosovës, Kurti sfidonë Bërnabic. Kancelari Gjerman Olaf Scholz ka dënuar sulmin serb dhe policisë Kosovës dhe shprejnë mbështetje për hetimin e thelluar nga autoritetet Kosovare. Nga nga tjetër, Kryeministri Albin Kurti ka theksuar se kjetin mbështetje në Gjermanisë dhe vendeve të tjera të bashkimit e Europianë dhe se u kërkoj sankcione për agresorët. Kriministja Serbe fshijet për të mos dalë në foto. Sulmi në veri të Kosovës, rezoluta e Parlamentit Europian, do kërkojnë masa ndëshkuese ndaj Serbis. Një komend nga Skander Minxhozi titullohet Më shumë Evropë në Ballkan dhe në Tiranë. Tërbohet Mitsotakis, betimi i Belerit është kusht që të pranojmë antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në brësit Gazetës Fjallës, sot është suplementi histori. Nga Leonard Vejizi, veçohet shkrimi Bilanci tragik, tre anijet e mëdha të luftës, si u fundosën në bregdetin Shqiptar. Këtë janë të gjithë tituj të faqës e partë të Gazetës Fjalla. Gazeta Telegraf, Shqipria me plazhe si Maldivet dhe toke ndëruar për italianët, është një analiz nga profesor doktor Alqin Aqelari, Qeveria i ka hyrë detit me këmbë. Kërkon me çdo mënyrë të bëjë turizmin drejtimin kryesor të ekonomisë me euforin sa kësa milin e krasojnë me Maldivet, sa randën me Majemin, arin dheri aty se e bën Shqiprin si tokë të ndëruar për turistët italian. 6 milion njerës që kanë hyrë në Shqipri nuk janë turist, por vizitor dhe të punësuarit në këtë sektor nuk kalojnë 50.000 ndërsa në 300.000 të punësuar janë përfshirë dhe punojësit e trektis me pakicë të 15.500 bar kafeneve, të qindra kioskave, të qofte gjinve dhe halva gjinve, të pikave të bastit, e tjerë, e tjerë. Mbyllet me sukses samiti Berlinit në Tiran. Mbyllet si pari e vendit më të rëndësishëm të mbajtë për herë të parë në vendin tonë. Takimi me liderët evropian zyrtarizoi edhe dështimin me sukses të Open Balkanë. Ja reagimi i kancelarit Gjerman Scholz, kreu të kshilit Europës von der Leyen, presidentit të kshilit Europës Michel, kryeministit Rama dhe krybashkjakut Veliaj, i ja apërfitimet e Shqipëris nga procesi i Berlinit. Nga neki kri Baba Musta bëtë shkrimi kavaja si simbol i strehimi të hebrengve. Nga haqji i sufi, budalë lëqe me qeleshen e dukës. Presidenti Francis Macron dekoron Ismail Kadaren në gradën e oficerit të lartë me urdrin e legjonit të nderit, poeti i Balkanit, rapsodi i Evropës. Opozita shqiptare, samiti zhvillohet kur në Shqipëri u dhëhet një qeveri autoritariste, ndërsa opozitës i mohohet e drejta kushtetuese. Martin Henze dështon organizimi i projektit infiltrimit rusë në gadishullin balkanik, Balkani e hapur nga Rama dhe Vucic ekonomi dhe sociale, taksa e pronës, gjoba e re për shqiptarët, ja shembojt si do të rriten 25 herë detyrimet e pronarve për taksën e trullit të shtëpive. Kontrolli i lartë i shtetit zbardh skandalet e manastirit si u harxhuan miliona për udhëtime, dieta dhe si u futën në sistem barna të pakontrolluara. Aktualitet, Fevziu, Shqipëria dhe Kosova me mungesë komunikimi në nivel zyrtar. Kurti, i kërkova bërë në të firmos marveshen dhe të lërë kërcenimet. Nesha, samiti i Berlinit, as një hapë për para për Kosovën dhe Shqiprin. Fletë publicisti Sefer Pasha, vizita shkrimtarit turk Aziz Nesin në Kakavi, pse e shëqëroj dritoro agoli, për Ramizalis dhe misteri për më qërem janinën, deklaratat e Alex Budës dhe parullat në Kakavi për Mao Cedunin. Tetori muaj i figurave të historisë. Sh... Në Shqipëri, Tetori konsiderohet si muaj lindjes lindisë politikarve dhe shtetarve nga Ismail Qemali, Zogu, Delvina, Enveri, Ram... Ramizi, Agoli, Berisha dhe Delitek Duka, presidenti Federatës Shqiptare të futbolit. Mozaik dhe aktualitet, Gjahid Bushati, këngtaren dhe aktoren Justina Aliej e dënua në festivalin e një mbëdhjet, por ajo kishte me vete urimin popullor mjekësi, tensioni arterial, shkaktarët, shenjët e para dhe dieta e trajtimit. Ja mjekimi për kollën me ulljen e temperaturave. Kajmako, si erdhen radio të para Gjermane e Soneberg në Shqipëri. Zef Preqi, nuk ka bashkim e Europian duke në përkëmbur kushtetuta dhe ligji. Janë titujt në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, qfar la pas samiti? detaje dhe analiza. Liderët e bashkimit e Europian premtuan dje në Tiran një plan për rritjen ekonomike dhe zhvillimin e tregut rajonal në Balkanin përëndimor, por të kushtëzuar nga reformat. Presidenti e Komisionit e Europian von der Leyen tha se bëjë fjal për një paket investimesh për 6 miljard euro. Për te fasadës e një frontit të bashkuar në një sënim të përbashkët, samiti nuk i fsheu do të problemet mes vendeve të rajonit. Nga leja Ypi vjen një shkrim me mesazhe mjaft të rëndësishme, xhiroja e Evropës dhe procesi i zgjerimit. Evropa është një pikë kthese vendimtare, ose do të formësohet nga djathta e cila do ta shkatrojë për brenda, ose do të shkojë në një drejtim të ri, i cili nuk vendos përpara atë çfarë mëson të tjerëve. Dyndjet dhe historia. A kemi pësuar në shqiptarët ndryshim të karakterit ton gjenetik shkrua në këllumë gjufi. Letrat e lecuazve, Hamas dhe raketa kemi edhe në Balkan. Vargjet e zgjedhura, e dëshuri se vinë nga arkiva e artë e arbendukës. Formulari, kush mund të përfitoj burs për studime në arkitektur? Afatet dhe kategorit janë titujt në faqen e partë të gazetës Dita. Gazeta Sotë, Deputeti Parti Socialiste Bujar Qela zbarth faktet e reja në dosjen i më. Ja që farë spionoj i lirë metaj të kësigurimi shtetit, personajji që e rekrutoj, informacionet sekrete që i jep të ushtarit të sali Berishes në shik dhe prova përvëlluese që e qonë pas burgut. Ja pëse sali berisha dyshojë se e ka falsifikuar ditlinjen. Artan Hoxha nëzirë dokumentet dhe zbardë bisedën sekrete në telefonin e ti që u bërë asësisht nga aparatura e përgjimit. Nga thyrja e vareve në tropoj, zhduke e remzi Hoxhës, deri tek 21 janari. Samiti i Berlinit në 115 vjetorin e lindjes se Enver Hoxhës dhe në piramidën e Keopsit Shqiptar. Edi Rama parad para përëndimorve me traditën e nveriste, muzik, vale populore dhe veshje folklorike. Meloni i njëron ftesën e Ramës, Vucic dërgon Brnabic në Tiran dhe u dëton me urgjens drejt kinës për të takuar me Putinin. Kryeministja Serbis bojkoton foton familjare në samitin e Berlinit. Shefi qeveris shqiptare sulmon bashkimin e Europian. Ja, qëfar nuk u pa, dje. Ja, kush janë të, të prokurorët që kandidojnë për strukturën e posashme antikorupcion. Me styre edhe dora e hekur që qoj në burg ish ministrin e Berishës nga shantazhet për t'i eliminuar dhe deri tek hetimi i pronave në Bregdet, zbulohen dosjet e rënda që kanë hetuar. Pas kuvendit, edhe presidenca një lulzim bashën si kryetar të opozitës. Presidenti Bajram Begaj takim kokë më kokë me kreun e partiz demokratike. Berisha Meta në alarm. Shqipria medalja argjendi për rishfet në bot. Renditet pas Zambjas dhe pasohet nga Maroku i ja ashfarton raportet e Bankës Botrore dhe Bankës Europiane të rindërtim zhvillimit. Pas ligjit të spiunve, Partia Socialiste qonë në kalendat greke ndryshimet për ligjin e dekriminalizimit, që nëzirë jash politikës të shpalurit non grata. Rama frik nga eliminimi bashkëpuntorve të ti. Komenda analizë është rubrika ku vinë shkrimet nga fasli mërtolari, bised me fanolin e gjallë dhe nolin e vdekur. Nga Bujar Braho, piramide e nga skënderës Sadri kapiti, Kosova nuk ka nevoj për njohje nga Beogradi. Rajon dhe bot, jasi Malizip është ndrojnë një serbi të vogël në det, kush është personajë që pritet të kaktoj tërmet në pëtgoricë, dore e Beogradit në prapasken dhe alarmi me raportit e intelijensës nga selia e Natos. Lufta mund të ishte parandaluar, jash farzbuloj cia me gja shtetorë, vetëm një ditë para se të shpërthente konflikti Izrael-Hamas, zbardhet raporti konfidencial. Alarm në Evropë nisim përgatitjet për sulme terroriste, ja dy shtetet më të rezikuara, futen në loj shërbimet sekrete. Konflikti Izraelito-Palestinez merë për masat të frikshme, bomba me sahat gati të shpërthej, viktima e parë mund tjetë ideja e Bashar al-Assad për Sirin, janë tituj në faqen e parë të gazetës sotë gazeta shqiptare, samiti i procesit të Berlinit, Bashkimi Europian dhe Balkani gati për zjerim në 2030-ën. Presidenti Bashkimit Europian në Tiran, keni pritur shumë, por po përgatisim dasmën. Kancelari Gjerman Scholz, Balkani ka rëndësi të pa imaginushme. Ursula von der Leyen, ekonomitë e Balkanit janë 35% e mesatare së vendeve të bashkimit e Europian, Dë të qlirojmë ekonominë. Rama kritika bashkimit e Europian në Tiran. Premtimet ekonomike nuk janë realizuar plotësisht. Ndarje klasore brenda Europës. Jemi i vendi më pro-Europian në Balkan. Vendet antare morën bi 4500 euro për frym dhe vendet tona morën 138 euro për frym, si tojë rama në faqen e partë të gazetës shqiptare. Vucic i bashkimin e Europian, zgjedhë të shkoj në kin me Putinin, Albin Kurti, veriju është toke Kosovës, nuk është këfor institucionit zbatimit, por policia. Berisha, në Tiranu varos projekti Balkanit të hapur që synon të Serbine madhe. Nga Andi Bushati, bëtët opinioni ditës me titull, shpërndauni, festa me bashkimin e Europian më baroi. Udhesit e vendeve Europiane dhe Balkanike do të lëmpaskrave Tiranën për të vazhduar me agentet e tyre ndërsa këtu të ne do të buqasin bërit propagandistike. Nga Martin Leka, humjet e Athinës e Selanikut dhe Hajmalia Beleri. Kryeministri i Greqis, Kyriakos Mitsotakis, dje ka pësuar një shok të vërtet politik. Ka humbur jo pak, për dy emblemat e Greqis politike, Athinën dhe Selanikun. Ministri Brenshëm, droga pran shkollave, bala, vion aksioni, aksioni vion këmba këmbës në ndjeket të keqëbërzve ngjarja në lezhë dhe hundët të shtëna me armë, grabicit për leshen dhe qëllojnë drejt të moshuarit. Një dosje nga Fatos Velius jelë titullin Orhan Jegeni, naimi imi u martua me grua në vlajt, kryshqia e dyfisht midis disë dhe toptanve. Dokumentet ishtë të përndjekurit, liste ere me emrat e 15.000 përfituesve, janë titujt në faqen e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, rotacion me Bulgarinë një serbi prish planin Silvinjos, miqësoria, sot ora 18. Trenjeri rival refuzoi propozimin e brazilianit për nën zëvëndësime. Nuk jemi amator. Trenjeri kuqezi, nuk njo miqësore, ja që ndodhi me brojen. Legenda Lothar Mateus, Shqipëria e meriton europianin. Strakosha, Silvino na bashkoi, dikur mungonte grupi. Altin Haxhi, Bajrami fenomenal ja kush është sekreti i Shqipërisë. Dabulla gaf me shehin, Tirana largoi edhe Mukën. Ish mbroj si bardhë blu kritikon drejtuesit para derbit. Halilin e këshillojnë keq. Mes fushori Bilali i bindur, Partizani nuk ndalet në derbi. Bomberi shqiptar, broja, një tundimi interit për janarin. Terror në Bruxelles, Suedia braktisë ndeshen, vritën dy tifozë. Holanda i falet Van Dijkut gol në frymën e fundit ndaj Greqisë. Eliminatore Anglia për revansh, nuk e kemi haruar Kielinin. Italiani Ancelotti vë bast për Milanin, janë për titull. Janë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqëve të para të gazetëve që kanë mritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni nëftojnë në numrin ton të telefonit 052 0 22 00 për të sel këtu një që gjykojmë të rëndësishme në këndë qytetar. në Po më parë, doftoj Regjin do të transmitoj një blok informacionisht të tjera dhe rikëthejmi pastaj së rishë së bashku në studio.